Jemi sot në rubrikën Gjysma Ime, një grua të fort. Ka qenë kryetare njësisë bashkiake numër 1 në Tiranë, deputete e Partisë Socialiste, dhe ka mbajtur një nga postet më të rëndësishme ministrore të kabinetit qeveritar, atë të ministres së arsimit dhe sportit, zonja Lindita Nikolla. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Ah, knallësi e madhe të ritakohemi bashkë. Ne kemi kujtime shumë të bukura nga idilës shqiptare në ato dy pak herë që keni ardhur. Dhe kjo është e treta e vërteta, sepse ne dim shumë pak për zotrin që u ka marrë zemrën dhe mendjen. Ndërkohë që 35 vite bashkë nuk janë pak, apo jo? Po, janë goxha shumë dhe vërtet që më vjen mirë që kemi nderin edhe fatin që në studion tënde edhe në praninë tënde ne konfindojmë diçka nga të qenurit dy gjysma. Dhe a mund t'na e prezantoni gjysmën tuaj? Po patjetër, është Ligor Nikolla, bashorti im. Ka studiuar matematik, është 5-vjeçare, punon aktualisht si pedagog profesor i matematikës në Universitetin Politeknik të Tiranës. Është një shok i mirë i imi, një njëri i dashur që përveç konfidencave kam gjetur edhe supin për të mbështetur kokën, por edhe vështrimin e sinqert për të reflektuar dhe për të djerë besim, apo edhe për të kërkuar ndjes kur diçka nuk ka shkuar mirë. Është një baba... është baba i Livjas, një baba shëmbullor dhe të dy bash krenar për krijesën tonë, për bijën tonë. Në Bibël thuhet e para ishte fjala, në historinë e një çifti e para është njohja. Si ka qenë njohja juaj? Të shi ta them unë? Si të doni. Ardhjetë jërë, vërtet jemi shumë të kënaqur me që jemi prezent në këtë emisionin tuaj shumë të bukur, për të thënë diçka njerëzore midis meje dhe Linditës. Në gusht, mbushim 35 vjetë që jemi njohur. Në sa gusht? Në 31 gusht. Lindita është më e saktë. Në 31 gusht. Jemi njohur sepse Lindita në atë kohë ishte studente në matematikë në vitë dytë, kurse unë isha me studime doktorale në Francë. A, ju studionit në Francë? Kam bërë doktoratën në Francë. Lindita ka pas mesën time në një klasë, kanë qenë shoqe, kështu që Lindita kishte njohur komplet familjen time. Përveç te. Përveç me edhe, sidomos nënën time, që me të cilën jetoja unë, e kështë e njohur, dhe nëna e kështë pëlqyër shumë, do më thonë, por pa pasur në një... Shkonja shpesh ardhit, sepse kishe një shpit bukur private, por edhe shumë lule për cilat kujdesej nëna, mamaja e Ligorit, por edhe një qershit mirë edhe shpesh me mbesën e Ligorit, me shoqen time shkonim atje edhe për lullet, por edhe për të provuar qershit e ëmbla të shtëpisë. Është vërtet ajo që thatë ju, një atë tërfisim, vetëm zotin e punës e njoha pak më vonë. Njohë e mbesën? Po. Pra si bia, jo e kishte xhexhat Ligorin? E kishte xhexhat Ligorin dhe... Për qënë e sinqertë, kur më thoshe që unë kam gjëgjajnë, se ne ishim të dyja që studionim matematikë, dhe kur thoshe kam gjëgjajnë me studime jashtë, mendoja që të shi gjëgjajnë duhet ishe një njëri i madhë në mosh, nga këta shkencëtarët që janë të dhënë vetëm pas studimeve dhe kam betur një beqari stazhjonuar, si që është në atë ko. Dhe fare rasisht mësova që Gjëgjaj ishte jo më shumë se sa 28 vjetë në atë ko, dhe kishte qënë djali që kishte lindur vonë dhe kishte diferencë me vëllajnë e ti. Sa vjeqë ishi t'ju atë? Unë isha 21 vjeqë. Po ta kemi para, i vërteti, i juaj, cili si ka qënë? Takimet e para, në fakt, nuk është se unë isëm ajde të të lidhë kësaj pune, një feshim, do më thonë, në përmjet besës time, si do mos nga mamaja, më thoshte, Mariana ka një shoqe shumë të mirë, shife një qikë. E thoshte mamaja, për Linditën. Për Linditën.
Edhe duhet një sebeb. Kjo ishte, domethënë, shife po në kuptimin, hajde, mund ta shohim, domethënë. Ti vije edhe nga Franca, studioje. E, një çik si. Sa kohë rije ti kur vije nga Franca? Një muaj, në fakt vetëm në ver. 5 vite. 5 vite rije. Që kur vije, besoj të gjuanin gjithë gocat e Tiranës. Prit, nuk zgjati shumë ardhit, se si? Nuk zgjati shumë kjo gjë se uzura, domethënë, nuk është në vitin e dytë të studimeve. Në vitin e dytë të studimeve isha. Jemi fejuar. Jemi një orë dhe më pas jemi fejuar. Por është ashtu siç the Ardit, vinte shumë pak dhe un patjetër që fillova të kuptoja, të ndjeja padyshim, por më kujtohet porosia e Timeti që teksa konfidoja me të që kam njohur një djalë dhe familjen. Më tha që pa tjetër besimin e babait, por kujdes mos ndoshta është Franca, fakti që aso kohë pak njerëz ishin që studionin jashtë, ajo që të ka këthyër vëmondjen të këtë djalë, por e vërteta ishe krejtë ndryshe, pa tjetër ajo ishe një moment që lidhet me karierën e Ligorit, por ajo që unë veçova të këtë Ligori, ishte ne gjeta shpirtin binjak, shumë gjërat përbashta në të konceptuarin e jetës dhe në atë gjën që ndodhte këtë gjithë ajo ndjenja që nuk merr parasysh asgjë.